Gati një vit e gjysmë që Ukraina dhe Rusia gjenden në konfliktet drejt për drejt, përgjatë kësaj periudhe viktimat kanë qenë shifrat konsiderueshme. Dëmet në infrastruktura po ashtu. Megjithatë, duket se prej 2 muajsh lufta ka marrë një tjetër kurs. Na bashkohet në Ditar sot producentja e lajmeve nga Bota Rosalba Bejdo, e cila i ndjek me vëmendje këto zhvillime dhe do të na pasqyrojë me grafikat e saj situatën më imtësisht dhe do të na sjellë më pranë luftën. 2 muaj Rosalba nga nisja e kundërsulmit të Ukrainës, për cilin forcat e Kievit u përgatitën gjatë dhe pati dhe shumë pritshmëri nga Perëndimi. Nëse do të bëjmë një përmbledhje, si është situata atje në front? Sa territor kontrollon Rusia dhe ku ka avancuar Ukraina? E nisi këtë kundërsulm Ukraina me bujë të madhe, do të thoja Kristi, është një operacion për cilin u përgatit gjatë dhe pati mbështetjen e madhe të ndërkombëtarëve, duke siguruar miliarda dollarë armatime, trajnime ushtarake, eksperiencë nga Perëndimi pikërisht pra për kundër ofensivën e njoftuar, e cila duhet të niste që në pranverë në fakt, por nisi në verë. Nëse do t'i referoheshim hartës, kjo është harta që tregon se si është situata tani më në terren dhe në frontin e luftës. Është një front 160 km. Shohim me të kuqe, janë zonat që kontrollohen nga Rusia, të kuqe me vjezime të zeza janë zonat të cilat janë kontrolluar nga Rusia që përpara nisjes së luftës në shkurt të vitit 2021 është Gadishulli i Krimes dhe më pas rajonet e Donetsk dhe Luhansk që kontrolloheshin de facto nga separatistët pro-rus, pra në rajonet lindore. Shohim zonën me të kuqe dhe pjesa me vjezime të kuqe është zona ku Rusia pretendon se po avancon, pra ka avancuar si pasaj. Ndërkohë që në zonat me blu, që janë tre zonat të vogla që dalohen me blu, është kundër ofensiva, tregohet pra kundër ofensiva e forcave ukrainase. Në pamje të parë, nëse e shohim hartën, kuptojmë që nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh sa i përket pranverës, përpara se të niste kundër ofensiva e Ukrainës. Rusia kontrollon 1/5 gati të territorit të Ukrainës, që është e konsiderueshme. Megjithatë, nëse do të shohim më nga afër hartën, ku duket pra se me shigjeta tregohen zonat ku po zhvillohet kundër ofensiva e Ukrainës, në zonën në veri të rajonit të Donetsk, siç e shohim ka një avancim në zonën me Bojqelli që tregohet pra një avancim të forcave të Ukrainës, pra po shohim një avancim në tre fronte. Më pas në zonën ku në kufirin mes rajonit të Donetsk dhe Zaporizhas dhe fronti i tretë është ai në Perëndim të Zaporizhas që është edhe një prej fronteve kryesore ku Ukraina ka dërguar edhe përforcime të shumta. Duhet thënë që pavarësisht se në hartë nuk është e dukshme apo duket si një përparim shumë i ngadalt dhe në fakt ka qenë më i ngadalt nga çpriste Perëndimi dhe nga çpo shpresonte Ukraina. Ukraina i ka shënuar disa fitore të vogla, ka avancuar dhe ka rimarr fshatin e Starmajorske në Donetsk, ajo zona pra ku duket me Bojqelli. Në Bahmut ka marr disa zona të vogla gjithashtu dhe në Zaporizhzhia ka avancuar dhe po pretendon që të avancojë më tej. Janë fitore të vogla, megjithatë nëse do të përktheheshin me shifra apo nëse do të llogaritej pra sipërfaqja që ka pushtuar Ukraina është më e madhe se sa ajo që Rusisi është dashur të pushtojë në disa muaj, Ukraina e ka marrë në vetëm 5 javë. Kështu që duke konsideruar vështirësitë me cilat përballet, pasi nëse shohim në hartë, të gjitha zonat me trekënça të kuq tregojnë fortifikimin dhe blindimin e Rusisë. Rusia ka patur kohë për gjatë kohës që Ukraina përgatiste kundër ofensivën të ndërtonte pra pikërisht via të forta mbrojtëse, ka fortifikuar zonën kufitare përgjatë kufirit ku po sulmon Ukraina, po shohim dhe disa zona që janë të rrethuara plotësisht të blinduara pra me mënyra të ndryshme mbrojtje pikërisht për të parandaluar avancimin e ofensivës ukrainase. Në fakt, ti e përmendë Rosalba që periudha e gjatë që u përgatit Ukraina për të kryer kundër ofensivën e saj i dha mundësi Moskës që të marrë gjithë kohën për të krijuar një mbrojtje të fortë. Ku mbështetet ajo? Cilat janë taktikat konkrete që po përdor Rusia për të mbrojtur? Është e vërtetë, Kristi, në fakt, pikërisht koha e madhe që ju desh Ukrainës të përgatitej, siç ka thënë presidenti Volodymyr Zelenski, edhe për faktin që u desh disa kohë që Perëndimi të dërgonte dhe ta furnizonte me armët jetësore dhe shumë të nevojshme, i la kohën Rusisë që të ndërtonte mbrojtjen e vet, të fortifikonte zonën ku besohet pra dhe ku dihej që do të sulmonte Ukraina për të avancuar dhe për të rimarr territorin e pushtuar, jo vetëm në frontin lindor në
Donetsk, pra edhe në Zaporizhzhia, por duke shkuar më tej edhe në gadishullin aneksuar të Krimes në vitin 2014. Si që shikojmë nga grafika këtu, këto janë disa nga taktikat mbrojtëse të Rusisë, janë hendekët anti-tank, të cilat i ka zhvilluar dhe i ka ndërtuar përgjatë frontit gjërësisht pra Rusia, janë dhëmët e dragojt, janë bariera prej betonit, të cilat janë ngritur dhe ka marrë kohë për të ngritur Rusia pikërisht për të penguar avancimin e Ukrainasve, ka një rrjet llogoresh, janë llogore zigzag, në cilat ka kurthe të ndryshme, pra madje ka pasur video grafike me pamje shumë të rënda ku ushtarë Ukrainas kanë hyrë në llogore Bosch dhe kanë përfunduar me eksploziv në shpërthime të Rusisë dhe pozicionet të artilerisë. Duhet thënë që këto janë disa nga taktikat mbrojtëse të Rusisë. Duhet thënë që edhe Rusia, ashtu si Ukraina, ka investuar në kundër ofensivën e saj, ka investuar shumë në mbrojtje, duke ndërtuar pra një barrierë të vërtetë. Po shfrytëzon gjithashtu Rusia dhe supremacinë në ajër. Dihet që Ukraina e ka thënë shpesh, nuk ka një mbrojtje të mirë ajrore, kështu që po e shfrytëzon shumë mirë Rusia këtë gjë, duke përdorur dhe duke shfrytëzuar supremacinë që ka në ajër përmes sulmeve ajrore dhe për këtë po përdor helikopteret KA-52 Alligator, të cilët janë të aftë lëshojnë raketa mbi mbjetet e blinduara të Ukrainës, duke penguar pra avancimin e forcave ukrainase në kundërofensivë. Megjithatë, Rosalba, Ukraina ka luftuar gjatë kryesisht në mbrojtje dhe tani e shohim në kundërsulm. Ushtria është e lodhur, por njëkohësisht edhe e motivuar për shkak të mbështetjes fort nga ndërkombëtarët. Pas nisjes së ngadalt, si parashikohet të vijojë kundërofensiva e Ukrainës? Kush janë pikat më të forta të forcave të Kievit? Nëse do të flisim për pikat forta, sigurisht pika më e fortë ka qenë mbështetja ushtarake që i ka ofruar Perëndimi, siç thash, ka investuar miliarda dollar pikërisht për ta përgatitur Ukrainën që të jetë gati për këtë kundërofensiv dhe prandaj ka pasur edhe zhgënjim Perëndim pikërisht për avancimin e ngadalt, ku Ukraina ka avancuar me centimetra dhe jo me kilometra siç po shpresoj. Megjithatë, nëse do të përmendim tre nga pikat e forta të kundërofensivës, e cila pritet të vazhdojë pasi nuk ka sinjale se lufta do të përfundojë tani shpejt, është brigada të reja të trajnuara dhe armatosura në Europë. Gjatë kohës kur Ukraina përgatitej pra për kundër ofensivën, ka pasur muaj të tërë trajnime ushtarake të forcave ukrainase në shtetet fqinje të Ukrainës, ku ka pasur pra trajnime pikërisht nga ekspertë të huaj, gjerman, amerikan, të cilët përveç se i kanë ndihmuar me armatime, i kanë ndihmuar pikërisht edhe me trajnime. Këto brigada të reja tani më po i shtohen fronteve të luftës si përforcime, edhe pse efektshmëria e tyre nuk ka qenë aq e lartë sa të shpresoj, krahasuar me trupat e tjera ukrainase, të cilat nuk janë trajnuar nga ndërkombëtarët, ndoshta koha e shkurtë do të ishte dashur pak më shumë kohë për t'i trajnuar. Megjithatë, kjo pikë duhet përmendur në avantazh të Ukrainës. Aftësi të reja për të lëshuar raketa përtej mbrojtjes ruse. Ukraina tani më po depërton vijën e mbrojtjes ruse në frontet e luftës. E kemi parë që po shonjestron pozicione përtej zonave të mbrojtjes ku janë pozicionuar pikërisht forcat ruse. Pikërisht kjo fal aftësive të reja dhe trajnimeve ushtarake të Perëndimit, por edhe armatimeve të reja që janë në gjendje pra të shënjestrojnë pika më të larta. Raketat kruz Storm Shadow do t'i përmendja veçanërisht pasi renditen si mes aseteve kryesore të armatimeve që ka aktualisht në dorë Ukraina. Janë raketa shumë të sofistikuara, si që shohim, këto janë raketat pra kruz Storm Shadow. Janë të prodhuar në Britaninë e Madhe, janë siguruar Ukrainës pikërisht nga Britania e Madhe. Janë raketat me rreze më të gjatë veprimi që ka pasur Ukraina në dorë që prej fillimit të luftës, pra mund të shënjestrojnë pozicione prej më shumë se 250 kilometrash, ndërkohë që mund të lëshohen nga avion dhe janë në gjendje të fluturojnë ulët që mundësojnë që të mos evidentohen pra nga sistemi i mbrojtjes ajrore të Rusisë. Në një luftë që vazhdon në ethshëm, Rosalba, pas sinjale fundi, prej një viti e gjysmë, është vështirë edhe të bësh bilance, por dihet se pasojat në jetë, e theksova edhe në fillim bisedës, në jetët njerëzore dhe në dëmet në infrastrukturë, janë për masave të mëdha. A ka shifra aktualisht për kostot e kësaj lufte që nuk po mbaron? Është e vërtet, Kristi, siç e the, të bësh një bilanc për një luftë
për një luftë që është duke vazhduar, duke qenë se nga të dyja kahet paraqiten të dhëna dhe shifra të ndryshme sa i përket të rënve, të vrarve, dëmeve të shkaktuara, humbjeve në radhët e ushtrisë, humbjeve në radhët e civilëve. Megjithatë, nëse do t'i referoheshim disa prej shifrave që ekzistojnë, doja të ndaleshim fillim tek të dhënat e fundit që flasin për faktin për deportimet, që është një tjetër kosto tragjike e kësaj lufte që zhvillohet prapë prej një viti e gjysmë. 4.8 milion refugjat ukrainas janë deportuar me forcë në Rusi, sipas të dhënave të fundit, 700.000 prej të cilëve fëmijë, një bilanc dhe një dhënë tragjike kjo. Sa i përket civilve të vrarë, si pas të dhënave të OKB-s, të cilat janë bërë të ditura diku nga mesi i muajt korik, janë vrarë 9.287 civil dhe janë plagosur 16.384 persona, miqtë të djetë që bilanci është shumë më i lartë, këto janë viktimat që ka mundur të konfirmoj OKB, ndërkohë që si pas shteteve të bashkuara, civilët e vrarë janë 22.000 nga 24 shkurti deri në 16 korik. Sa i përket humbjeve në radhët e ushtrisë, edhe këtu të dhënat besohet që nuk janë reale dhe duhet të jenë shumë të larta se kaq. Siç e dim, Ukraina ka tendencën që të paraqesë një bilanc më të ulët të humbjeve në radhët e veta ushtarake dhe më të lartë në radhët e Rusisë, pikërisht për të mbajtur lart moralin e ushtrisë së vet dhe për të treguar humbjet e armikut. Sipas Senatit Amerikan, 20.000 ushtar ukrainas janë vrarë dhe 130.000 të tjerë janë plagosur, megjithatë siç thanë shifrat besohet të jenë shumë të larta. Sa i përket një studimi të fundit, një analize të fundit që është bërë nga mediat Mediozona dhe Meduza, që janë mediat pavarura në Rusi, 50.000 ushtarë rus janë vrarë në Ukrainë, që është një bilanc tejet i lartë, që edhe ky mendohet të jetë më i lartë, por tregon për masat e humbjeve që ka pësuar jo vetëm Ukraina, si sa i përket civilëve ashtu dhe në radhët ushtarake, por edhe humbjet që po pson ushtria ruse janë të paimagjinueshme. Kemi qenë zonja dhe zotrin në një bashkëbisedim me producenten e lajmeve nga bota Rosalba Bejto. Unë falenderoj Rosalba për gjitha informacionet e holësishme dhe gjithashtu edhe për pamjet grafike. Faleminderit, Kristi.